Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Mund të gjeni në oborin tuaj, por kjo bimë shëron qdo problem. E ja si të përdorni. Të gjitha kemi provuar qlirimin që ndjejmë pas i përdorim aloe vera pas një dite të fort në plash. Ndjesia është ka që relaxuese, e butë dhe marrom të mirë, që nuk do të domin as gjithë tjetër përveç saj. Përveç faktit se ju bënd të ndjeni më mirë, ajo ka edhe lëndur shqyëse të shumë të adhe të nevojshme për trupin dhe për lëkurën tuaj. Këto janë arsyet kryesore përse duhet të përdor aloe verën në shëndetin tuaj. Aloe vera është e pasur me vitamina, ajo përmban polisaharide që janë shumë hidratuese, anti-inflamatore dhe lejojnë aloe në t'i apë një pëngjes mbrojtëse për lëkurën. Gjeli aloe vera ka komponent të bioaktiv në bim që janë të pasur me vitaminën A, B, C, D, E, si dhe mineralet të magnezit, kaliumit dhe të zinkut. Të gjitha këto i apin vetit kuru e seksaj bimet të veçan. Aloe vera është ideale për diget nga djedit. Gjeli aloe verës përmban vetit të tohse që mund të jenë që për lëkurën që është ekspozuar ndaj djedit për një periullë më të gjatë kohore. Në përgjithësi aloa mund të përdoret për zvogëlimin e acarimeve të lëkurës dhe inflamacioneve, si puçrat e fytyrës dhe ekzemat. Aloja është të perfekte për kujdesin ndaj fytyrës. Merrni vetëm një bimë të aloe verës dhe të cilën mund ta përgatisni në forma të ndryshme. Mund ta përdorni si pastrues, si maska për fytyrën e të tjera. Aloja është aq e lehtë për të përdorur si një sorum. Me qënë sa lu vera ka një përmbajtet të lartë të ujit, ajo është ideale për të përdojrë si soru. Aplikoni në fytyrë pas pastrime dhe, dhe më pas e lani fytyrën me ujtë dratues. Ajo është efektive për shërimin e një shenje të vjetër në lëkurën të uaj. Jo mund të përdojrë një alu e në freskët në zonën e thatë për të ndihmuar qelizat që të rigenerua në mënyrë më të mirë. Por a e dini sa alu vera ndihmon edhe në pastrimin e enve, ose dhe përdorimi lëngu të aloe verës mund të jeti dobishëm për ulljën e niveleve të sheqeri në gjak të personat me diabet. Gjithashtu shërbem për parandalimin e problemeve të caktuara duke që nëse ka aktivitet shumë të mirë të antioksidantëve. Kur mendoni për aloe verën, gjëja e parë që u vjen në mendje është përdorimi për të zbutur dhe për të lehtësuar të djegurat nga djeli. Me gjitha të kjo bimë ka që pasur me lëndur shjue përdoret kudo në botë, në rastin nga më të ndryshme dhe shpesh mund të bëjmë rekullinë në shëndetin tuaj. Kjo është shumë e vështirë duke që nëse bima përmban 75 doje të lëndve të dobishme, vitamina, minerale, enzima, sheqerë për bërës fenolik dhe aminoacide. Në këtë video dhe të listojme disa përfitime që kush do mund të marrë nga bima magjiki aloe verës. Parandalon një sërë problemesh. Aloe vera përmban që ditërisht nivellet të lartë të antioksidantëve. Këta të fundit luftojnë radikale të lirat duke i neutralizuar dhe duke parandaluar të rrindër në sëmundjet si për shëmbull ato të rënda. Mosha e bimës aloe alo verës ka po ashtu rëndësi në luftën që kjo bimë i ndaj radikaleve të lira. Sa më e vjetër djetë bima, a që me do bishme do dje? Ndihmon me tretjen. Aloe vera përmban të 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 enzimave që bëjnë mrekullinë në tretjen tuaj. Dhe që enzima që ndodhen të aloe vera, ndihmojnë në, në të e sheqeri dhe ty ndyrnave, të cilat shkaktojnë probleme me tretjen. Përmban aminoacide thelbësore. A i dini se aloe vera përmbanë 19 nga 20 aminoacide naturale që kërkon trupi një rion. Trupi ju në prodhon vetëm 12 nga këto aminoacide të do mëzdoshme, të të tjerat mund të meren përmes mes konsumimit të pjeve dhe ushqimin. Ndihmon në shkelqimin e lëkurës. Të gjithë kemi dëgjuar për mregullin që bënu i mineral në make por ju mund të mos e dini se aloe vera përmban 10 prej mineraleve më të fuqishme që i duhen lëkurës. Mineralet kyçe si kalciumi, kromi, bakri, hekuri, magnezi, fosfori, natriumi dhe zinku gjendën të bima aloes, dhe i përdore një këtë të fundit për të pastruar fityrë në mënyrë që të duket për ere-re dhe tjetë e shkëllqyëshme. Trajton aknet Për shkak të mineraleve, një prej të cilave është zinku, i cili luan një rol kryesor në produktet e bukuris, aloe vera mund t'ju ndihmojnë në zhdukje në akneve. Zinku reduktonë në ndyrë natyrore që prodhohet nga vetë lëkura. Disa studime këshilojnë që aknet kryojnë si pjesë e mungesës së zinkut. Pak dhimbje. Aloe vera përmban shumë enzima, për një në veçantier shumë e mirë për të luftuar dhe paksuar dhimbjen. Ajo ndihmon në zvogëlimin e inflamacionit të depruar duke përapur në lëkur për të larguar dhimbjet. Të tjera të bënd enzimat të bimës aloe verës mund të përdoren për të trajtuar edhe problemet ndryshme të ndryshmet të lëkurës. Ka aftësinë të mbajnë në kontrol dëmtimin e qelizave të lëkurës. Iftoh të shpesh ka këtonë së mundje të shkatrimit të qelizave duke si edhe gështu dëmtime në hapjene plakve dhe në pjeset më të ekspozuarat të trupit. Fazat e këtij dëmtimi janë në katër. Fillimisht lëkura skuqet, pastaj krijohet një formacioni lëngshëm, dëmtohet përfundimisht shtresa e sipërme e lëkurës dhe së fundi mund të rezultojë në humbje të gangrenës. Aloe vera ul nivelin e këtyre lëndve që shihen si shkaktarë të dëmtimit kryesor të problemit tuaj. Ndihmon kundër rënjes së flokut. Aloe vera ndihmon në rritjen e flokut të shëndetshëm duke rritur qarkullimin e gjakut në skalë. Enzima përbërës të japin a loj virës mundësin tjenë lëndë të dobishme për balancimin e pashit në ko. Redukton nivellet e sheqerit në gjatë. Diabeti është një qërgullimi metabolizmi të karboidrateve i karakterizuar nga sekretimi ujtë i insulinës. Për këtë shkak, shkajqet simptoma dhe tretimi varion edhe duhet të vëzhgohet me kujdesë. Një studim në Indis buloi se 3000 persona që kishin pësuar paksimet të niveleve të sheqerit në 90% të rasteve pasi ishin ushqyer me bukë që përmbante brenda edhe produkte të aloe verës. Duke ditur se aloe vera është një nga produktet më të mira për shëndetin tonë, atë mund ta përdorim në receta të ndryshme dhe përfitimet që do të marrim prej saj janë vërtet të rëndësishme. Aloe vera është një nga bimët medicinale më të mira dhe më të konsumuara në ditët dhe sotme, madje e aplikohet edhe në bukurisi një për produkteve më efikase në shëndetin e përgjithshëm të lëkurës, madje duke ofruar vlerat të pachmueshme për shëndetin tuaj. uaj. Da i mos të apërdojnë atë në dobi të trupit tuaj për të përfituar vlerat dhe saj dhe për të rritur anën funksionale, të cilat e rëpasere mund të regulloni me përdorimin e kësaj bime, e cila është vërtet e veçan në shumë aspekte të shëndetit tuaj. Aloe vera punon si një antibakterial dhe anti-astrigeni fuqishëm për pastrimin e fytyrës nga puqrat e ndryshme. Ajo pastron lëkurën, nga të gjitha pa e ndryshme, ndihmo në apje në poreve dhe largon pa që janë në mbledhur aty. Nga anë ati aloe vera përmban antibiotik natural që favorizojnë stimulimin e lëkurës me qëllim që dhe trajtohet. Regeneron lëkurën Aplikimi i aloe verës arrit prodhimin për e fibroplasteve të cilat prodhojnë në kolagjen, proteinë që përgjigjet për kontrollin e plakjes së lëkurës. Aloe vera ka përmbajtje të lartë të beta-karotenit, vitaminës C dhe E, të cilat ndihmojnë në reduktimin e plakjes së lëkurës. Largon rathët e zinj poshtë syve. Duhet të dini se është shumë e vështirë që të largohen rathët e zinj dhe qeskat poshtë syve. Gjithësësi aloe vera do ju ndihmoj ato që të reduktoni pamje në skuqës syve dhe dhe, dhe përmjesoni në Kjo është për shkak të vetive që ka aloe vera, si dhe mënyrën së si e përdorni. Ndihmon kundër rënjë së flokut. Gjithashtu lufton rënjë e flokut sepse ka shumë të mira minerale, vitamina A, B1, B2, C, V, të cilat janë esenciale për shëndetin e flokut. Aloe vera forcon skalpin sepse, penetron folikullën e flokut dhe pastron skalpin dhe kështu mund t'i ofroj shumë përfitime shëndetit tuaj të flokut. Gjeli aloe verës është një komponent bioaktiv i bimës që është i pasru me vitaminën A, vitaminën B, C, D dhe E, si dhe minerale si magnezi, kaliumi dhe zinku. Të gjitha këto i apin vetit shërruese të kësaj bime, sidomos në reduktimin e njësër problemesh për imunitetin tuaj, të cilën e ka plojnë atër gjithmonë më shumë në ditët e sotme, edhe për shkak të jetës sedentare që shumica e personave sot po kryen. Është e rëndësishme që të konsultoheni me një ekspert në përdorimin e duhur të saj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj ja bëni like të dhe ta shpërndani dha të në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Informacione në këtë video ka në përqëllim të blotësojnë, të mos zëvëndësojnë në këshilat nga mjeku juaj, ose ofruesi i kujdesit shëndetsor dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat para pra kjendërve primet ose efektet e tyre negative në shëndet.